Qendra Lugar në Washington tha në një deklaratë se ish senatori Richard Lugar vdiq të dielën në spitalin e sëmundjeve të zemrës Inova në Fairfax të shtetit Virginia. Lugar u zgjodh për herë të parë në Senat në vitin 1976, pas 8 vjetësh si kryetar bashkie i qytetit Indianapolis. Senatori Republikan shërbeu për dekada të, të tëra në Komisionin e Senatit për Marrëdhëniet me Jashtë, ku ka qenë dy herë kryetar, në këtë funksion, senatori Lugar ndimoj në, në realizimin e marveshjeve për paksimin e armëve në administratat e presidentve George H. W. Bush, Bill Clinton dhe Barack Obama. Duke filluar nga vitit 2004, programi u zgjerua për te këtyre vëndeve dhe përfshiu shkatrimin e armëve kimike në Shqipëri, gjithsej 16 tonë. This year, Albanian authorities indicated to the United States. Senatori Lugar mbështetë zgjerimin e NATO-s dhe favorizoi ndihmën për kryengritësit kontra të Nicaraguas. Në vitin 1999, ai u bë njëri prej përkrasve më të fortë të ndërhyrjes së NATO-s në Kosovë dhe më pas të pavarësisë për Kosovën. Në vitin 1996, senatori konservator hyri në garë për mandatin presidencial, por nuk pati sukses. I'm announcing that I have decided to run. A ju përqendrua te kërcënimi i terrorizmit vite përpara sulmeve të 11 shtatorit 2001. Në vitin 2012, Republikani Lugar nuk arriti të rizgjidhej për një mandat të shtatë në Senat, pas sulmeve ndaj ti për bashkëpunime demokratët dhe qëndrim dashamirës ndaj presidentit Barack Obama. Puna për mos përhapin e armëve bërthamore pas luftës sëftot, mbetet një ndra rritjet kryesore të senatorit Lugar, për të cilën në vitin 2000 a ju e mërua si kandidatit shmimit Nobel të paqës.